kompanit offshore, do jetë ai që do prezantoj pikat kryesore, dhe të dy këto projekt ligje do t'i paraqiten pas edhe kuvendit. Përkundër kësaj gjëje, situata në Shqipëri, siç dhe ju e dini, është akoma më e rënduar. Qytetet shqiptare janë përgjakur dhe një herë tjetër nga vrasjet, të cilat tashmë janë shndruar në një ritual zakonshëm të jetëve tona, ndërsa rrugët e Shqipërisë janë shndruar dhe një herë tjetër si rrugët e Palermës viteve të 80 në arena rrëmbimesh mafioze dhe në skena krimesh monstruoze. Situata dëshmon qartazi që pushteti dhe policia ka degraduar. Madje kjo e fundit nuk kontrolon më as dhënat e veta, jo më të kontrollojë sigurin dhe jetën e qytetarve. Hakerimi i sistemit TIMS dhe rrjedhja e dhënave sensitive të policisë në një sistem që është krejtësisht autonom, tregon qartazi që krimi kibernetik ka një krahë fort të brendshëm, siç edhe ne kemi dëshmuar dhe kemi akuzuar. Ndërkohë, kryeministri s'bën gjë tjetër veç se vazhdon lojën e tij tallse, duke i tundur shqiptarëve në sy çmimin e parësyshëm të energjisë dhe duke ngrirë dhe shkrirë erën. Dhe kjo situatë rëndohet akoma më shumë kur sheh që kryeministri në vend që të deklaroi investime për arsimin, për shëndetësinë dhe kulturën, hedh në erë miliona euro për shërbime satelitore që janë inefikase dhe korruptive. Madje situata rëndohet akoma më shumë me aktin e mbylljes së shkollave. Mbyllja e shkollës me Metakif dhe mbyllja e kopshtit hodhi në rrugë, mes katër rrugëve, qindra fëmijë dhe ndërpreu në mes ëndrrën e tyre dhe të familjeve tyre për një arsim cilësor. Për gjithë këtë situatë rënduar dhe këto pika, unë ftoj kryetarin e Partisë Demokratike në fjalën e tij. Faleminderit.